إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Falënderimi takon Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka bë pjesëtar të dinit islam. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Këto salavatet të bukura mbi familjen e tina të pastërt, mbi shokët e tina, të cilët na i kanë përcjell këtë din, lut Allahu Dhul Gjelal këto salavate me pas hise edhe ne, të cilët kemi dëshmuar që Allahu një është dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i fundit i tina. Vëllezër, instruksionet të cilat po na vijnë për basisë islame është që sa më shkurt më konën dersi, sot e kom zgjedh veç një mesele me tregu, inshallah është nasib me kuptu të gjithë. E po du me këtë mesele, po nuk po du apo nuk po di taman pi kum janis. Po për javë parashtroj që të pytje e masanena keni me kuptu e këtë mesele mas mirti. Pytja është, a ju ka bonda një herë puna vaki, pikulja keni nisë me falë namaz, e terin këtë ditë, me kry namazin, e masi ta krysh namazin, me të mtekën që e ke falë namazin pa abdest. A u kuptu? Do thot pikulja keni nisë me falë namaz, tek të ertin që ditë. A të ka bon puna vaki, me falë namazin, e masi ta falsh namazin, më të mtekë, se e falë namazin po abdest nuk ke pas. Ha? Ban vaki kjo, se cilët i ban vaki. Shqeqoni, qfar pyetje e bukur e mirë kjo. Një dit një musliman po ma parashtron një pyetje, tha hoxho, a di shka më ka bon puna vaki sot? Ha, be, tha, shka të ka bon puna vaki? Tha, qëtaj një atësi mu kam tek që drejken e kisha falë pa abdest. Një atësi ju kam tek që drejken e ka falë pa abdest. Kjo çka do me thonë? Kjo do me thonë që ki njeri e ka imanin e plot. Dikush më thonë, që ishbe ho që imanin e plot për falit pa abdest? A ja, nuk kanë qështu. Se cilë njeri gabon, edhe se cilë njeri haron. Njeri që shikojnë min insan, arab që insan kujna i thojnë që atina shka haron. Ha? Haron. Aj e rifi e ka bo tradit, qka gjithmonë më konë me abdest. Edhe njeri qka e ka bo tradit gjithmonë më konë me abdest, kur vjen vakti namazit, bismillah Allahu Ekber. Ama që ka dhe njëherë haron që e ka prish abdestit. E ki një atësi, shka ban, i thojnë një laf revizi. A për kuptoni shka dhe më thonë revizi? Dhe thot masi të andrejt serijin e kundrave për shemull, ta këshiri cila është taman, cila është e prisht falisht në ta heke onash. Masi që i ke kry punën ketë, nalve ta këshiri një hesab qëtu, qëtu e pas të bon dalash. E ki, qka po ban? Ki pe ban revizi punën e vete shka e ka bo për Allah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, çështë ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kontrolloni, bani hesab vetin e juaj para se mu bë llogari hesab ku dilni për para madhnisë Allahu Dhul Gjelal. E ki njeri i cili një atësi para se më ra me flet apo thon e ban llogari, hey sabah sot shka kënova be, ndrekën e fala me imam, i kindin abdesa këm pas, jatësia qëshum zuni, e qki dhe thot, kur del për para Allahu Dhul Gjelal, del i kompletum, inshallah Allahu Dhul Gjelal pranon për neve veprave të mira. E tash në kësi raste, nëse në ndodhë që me falë namazin pa abdest, qka do të me ba? Duhet me mor abdest edhe me përsërit edhe njëherë qatë namaz. Dhe thot, do të me mor abdest edhe me përsërit edhe njëherë qatë namaz. Ama që kjo vepër është vepër shka reflekton që qiki njeri në zemrën e vete ka iman. Ka iman, pse? Për atë asyri se pe kontrolon punën e vete shka e ka bo për Allah. Ama që i shka s'ka iman, shka ban? Ha, be, kele madhe. Pa të abdest, nuk ka më rëndësi shumë. Ha? A i s'ka iman. Nuk e ka imanin të aman. Pse? Për atë asyri se ata nuk e mundon që kjo punë. Cila punë nuk e mundon? Nuk e mundon
hadithi i pejgamberit al-Islam ku thot nuk ka namaz pa abdes. Dhe thot nuk ka namaz pa abdes. E kish kur gjo, së bonde me këtë. Aja, kish ka praktiku këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për ata syje që kipin e në gati shumë abdestit. Edhe për din që abdesti është mbrojtja kryesore e insanit pikujna pi shejtanit mallkum. Mbroja, panciri kryesor, shka nuk mundet me talon shenj. Shejtani kush është abdesti? Abdesti. Edhe kur e harron që se ke pas, thu ko ka konë të më shpu shejtani, po elhamda që mirë, ko kështë në qalë të marë abdes, ta kryet një herë. Edhe nuk felen që shejtani mi a gjeg punën, dhe thot përsërit ki këtë punë. Qëto njerëzit, qyshe kanë logarijen, hesapin, qyshe kanë? Shpesh e këmë kalzue në këtë mimber, po ta kalzoja petë se përsëritja është dobi për imanin e muslimanve. Kur dalin për paramadnisë Allahu Dhul Gjelal, do njerëzve kryet i bojnë dritë. Durët, tek të jetit e bryllat i bojnë dritë. Kamët, terit e zogi i kamës, krelojna, dritë i bojnë. Në mahsher, këtë njerëzit, pita Ademi a.s. tek të jetit e imramti, do be dritë, kryet dritë, dur dritë, kam dritë. Sukur Musës a.s. shka i ka bo dritë dora, kër e kanë zerë, pi gjybës trap, dora, mugjize kjo, a dalu Musa a.s. me këtë punë. Kanë me thonë njerëzit, o zotë, shka e në mërë këto njerëzit dritë po bojnë? Ha? A i ke po, plot miza ka, ama veç gjizilonja ban dritë që taj. Gjizilonja të e kini po që taj kur pjekët gruni bojnë dritë atë natën, tap, si ato radarat bojnë. Ka me thonë, Allahu atina i kosh mi falë. Qëto janë të cilët kanë mor abdes, edhe më kanë madhnu muet pastërt. Kanë mor abdes edhe më kanë madhnu muet pastërt. Për këta syje disa njerëz e logariti punë e abdesin kur gjo heq. Mish për la, syjt, kratë, kampët edhe ubitis puna. Ja, nuk ka që ka që. Kjo puna shumë e madhe. Shumë e madhe është me të cilën punë matët imani jotë, me të cilën punë Allahu ka me të lavdru për para krijesave kur dalish për para madhnisë tina, për para ketë njerëzive, pita Ademi të këtërtit e njeri i fundë. Për këtë arsye pra vëllezër, veç këtë abdes të cilën e keni morë sot në përshtëpit e jueja, për me ardhë, me madhnu Allahun Dhul Gjelal, nuk ka logarish ka e pagun. Mos të folë me masën e hapat që e keni bon, mos të folë me masën e lutjet që e keni bon, mos të folë me masën e duat të cilat i ndëgjoni, mos të folë me masën e për kohën të cilën do thotë e hupni për shka për me madhnu Allahun Dhul Gjelal. Këtë ato mas janë logari qera, veç abdesti nuk ka logari, po qerat, për këtë arsye lusë Allahun Dhul Gjelal me u shpërbly për kohën të cilën e keni gjetë për me ardhë dhe me madhnu Allahun Dhul Gjelal ju shpërbleft. Lusë Allahun Dhul Gjelal që prindrit e juj me i pas kurtalis për zjarëbi gjehenemit. Lusë Allahun Dhul Gjelal që juve bi u dhonë shnet. Lusë Allahun Dhul Gjelal që pasarësit e juj Allahu Dhul Gjelal me i bon të khejrit, me të cilët pas ardhës keni mu krenu kër dilni për para madhnisë Allahut, atina i kosh mi falë. Lusë Allahu Dhul Gjelal me ne falë mëkatet, se nuk ka njerë pa mëkatet, po më i mirë është ai cili kërkon falje për mëkatet e veta. E kulu kauli hadha, wa stakfirullahi li wa lakum, wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. A e dini vëllezër se kur shkonin në xhami, telefona doni milion shpi. A i keni morë me veti ajo? Haxhi Islam a i keni morë telefonin me veti? Në gjep e kia, në gjep ban me mojtë, ama me këshirën Facebookin nuk ban. Meselen e kuptut, meselja është nëse të ban puna vaki, me u falë, pa abdest, qka do të me ban? Me përsërit namazin. Me mor abdest dhe me përsërit. Që ka si ta dini, bolla është të vlezën. Inshallah Allahu Dhul Gjelal në e ban nasip me i mor vesh mirë meselet e dinit tonë. Se me qëto mesele,
gjindet lumturia në për zemrat tona. Qëra e rifi sa bon rahat, derisa e ka gjetë në hoxha atë veti me një mesele, e kur i ke kallzu, ju ka rahatue zemra. Për këtë arsye, sa ma shumë që ta mësojsh dinin tanë, qaq ma rahat e ki zemrën tonë. Sa ma shumë që ta lash dinin tanë, pa e kuptu, zemra jote ka me të hekën ma shumë. E lusë Allahun dhu gjilar me na i ban nasip me kuptu këtë din të aman, me na uqetsu e zemrat tona, inshallah. Për me uqetsu zemrat, qka është kusht? Kusht është miqu salavat për nga Merit a.s. Unë e shpeshere kumë përmenë se salavati ndaj për nga Merit a.s. nuk ka hala alim shka i ka dhonë fund, me ka dhu se qfar dobi janë pi salavatit për nga Merit sallallahu a.s. Për këtë arsye pra, qojna salavat për nga Merit sallallahu a.s. njëherë, e Allahu be me laqet 10 herë na përmenë neve. Me salavatit më të bukurat të cilat janë Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema salajta ala Ibrahime fil alamina inneke hamidun mejid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema barakta ala Ibrahime fil alamina inneke hamidun mejid. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.